السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. बदरी साहबा के जिक्र में ndër sahabët e betejës së Bedrit, sahabi i parë që do të përmend sot quhet Hazrat Utba bin Mas'ud Huzali. Hazrat Utba bin Mas'ud Huzali nofka e tij ishte Abu Abdullah dhe ai vinte nga fisi i Banu Makhzum. Hazrat Utba bin Mas'udi ishte aleat me fisin Banu Zuhra. Babai i tij ishte Mas'ud bin Ghafil dhe nana ishte Ummi Abd binti Abdi Wud. Hazrat Abdullah bin Mas'udi ishte vllai i tij. Ai ishte ndër të parët që pranuan Islamin në Mekë dhe ishte gjithashtu edhe pjesëmarrës në mërgimin hijretin e dytë drejt Abisinisë. Hazrat Utba bin Mas'udi ishte ndër sahabët e hajatit, pra ashabus sufa. Në lidhje me sufa, pra shokët e hajatit, Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahibi, që ishte një historian dhe në librin e tij përshkroi rreth tyre, duke marrë të dhëna nga libra të ndryshëm, thot: në një cep të xhamisë së profetit sallallahu alaihi wasallam ishte ndërtuar një hayat që i thoshin Sufa, për ata muhaxhir të varfër që nuk kishin asnjë shtëpi në Medinë. Ata u quajtën ashabus Sufa, pra banorët ose shokët e hajatit. Puna e tyre ishte që natë e ditë të rinin pranë profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, të adhuronin Zotin e Madhrishëm dhe të recitonin Kuranin familart. Shokët e hajatit nuk kishin asnjë mundësi të sigurt të ardhurash. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kujdese për ta dhe sa herë që dikush i dërgonte në një ushqim ose nëse ai vetë kishte diçka në shtëpi, një pjesë u dërgonte edhe atyre. Madje, disa herë, profeti sallallahu alaihi wasallam vetë rinte pa bukë dhe ushqimin e shtëpisë u dërgonte shokëve të hajatit. Edhe ansarët, sa të mundeshin i ndihmonin. Nganjëherë sillnin bistak hurmash dhe i varnin në xhami për ta. Megjithatë, shpesh ata ishin të ngushtë. Disa herë kalonin ditë pa bukë. Kështu vijoi për disa vjet, derisa
disave u doli mundësi punësimi për shkak të popullimit gradual të Medinës, kurse disave të tjerë arka e shtetit, pra Beitul Mali, u siguroi ndihmë ekonomike. Në lidhje me këta përmenden edhe në libra të tjerë, ka të dhëna të tjera që do t'ju tregoj. Këta njerëz gjatë ditës qëndronin pranë profetit sallallahu alaihi wasallam, dëgjonin hadithet dhe gjatë natës rinin në një hayat. Në arabisht hajatit i thon sufa, edhe për këtë arsye këta quheshin shokët e sufas, ashabus sufa. Ata asnjëherë nuk kanë pasur njëkohësisht dy veshje, pra edhe për pjesën e poshtme edhe për pjesën e sipërme. Kishin një veshje, një qarqaf që e lidhin nga qafa deri tek poshtë gjuhëve ose sipër gjuhëve. Hazrat Abu Huraira radhiyallahu anhu ishte njëri prej tyre. Ai thotë që un kam parë 70 shok të hajatit, të cilët veshjet e tyre nuk arrinin as tek kofshet, pra mezi i mbrinin deri te gjunjët. Pastaj ai thotë që jetesa e tyre ishte e tillë që një grup prej tyre dilte gjatë ditës në pyll për të mbledhur disa drunj dhe i shisnin edhe gjenin ushqim edhe për shokët e tjerë. Shpesh ansarët sillnin bistak hurmash dhe i varnin në xhami. Njerëzit nga jashtë vinin dhe shikonin dhe habiteshin edhe thoshin se këta janë çmendur, janë budallajn, pse rinin këtu pa arsye, ose mendonin që këta janë të çmendur pas të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam në atë mënyrë që nuk dëshironin ta lënë pragun e tij. Sidoqoftë, tek profeti sallallahu alaihi wasallam kur i vinte në një sadaka, ai ja dërgonte këtyre. Edhe kur vinte në një ushqim në një gostie, i thërriste dhe hante bashkë me ta. Shpesh ndodhte që gjatë neteve i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam këta i ndante në për muhajgjir dhe ansar që ata të kujdeseshin ose të jepnin bukë. Pra sipas mundësive të tyre, secili sipas mundësive të tyre, të merrte nga një ose dy nga shokët e hajatit dhe të jepnin ushqimin e darkës. Pra disa shok ja jepte ansarve, disa u ja jepte muhajgjirve. Hazrat Saad bin Ubada ishte një sahab i cili ishte edhe i pasur, po edhe shumë bujar. Nga njëherë ai merrte nga 80 shok të hajatit dhe i merrte me vete në shtëpinë e tij për të ndarkuar bashkë me ta. Rëfime të ndryshme tregojnë që numri i shokëve të hajatit ka qenë i ndryshëm në kohra të ndryshme. Njëherë ka qenë edhe 12, njëherë tjetër ka qenë edhe 300. Pra minimumi quhet se kanë qenë 12 dhe maksimumi 300. Madje në një rafim tjetër thuhet se kanë qenë edhe gjithsej ata kanë qenë 600 sahab të nderuar. I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte dashuri të veçantë për ta, ule me ta në xhami, hante dhe i nxiste njerëzit që t'i respektonin shokët e hajatit. Pra nuk përpiqej që këta që rinin në xhami të mos krijojë përshtypje që janë të papunë, po madje i nxiste njerëzit që ata të respektojnë sepse rinin vetëm për të dëgjuar dërguarin e Zotit. Njëherë një grup i shokëve të hajatit tek profeti sallallahu alaihi wasallam u ankua duke thënë se hurmat na kanë djegur barkun, se nuk gjejmë asnjë ushqim tjetër përveç hurmash dhe kjo na dogji barkun. Profeti sallallahu alaihi wasallam i dëgjoi dhe i mbajeti një fjalim për t'i inkurajuar duke thënë se çfarë është kjo që hurma ju ka djegur? A nuk e dini që hurma është ushqimi i Medinës? Dhe prap se prap njerëzit përmes hurmave na ndihmojnë edhe ne i ndihmojmë ata.
Pastaj profeti sallallahu alaihi wasallam tha, për Zotin, nga 1 ose 2 muaj në shtëpinë e dërguarit e Allahut nuk është djegur zjarri. Pra, do të thotë që edhe unë jam ushqyer vetëm me hurma dhe nuk kam gatuar në një gjë në shtëpi. Pra, kjo ishte gjendja edhe sahabëve. Ishin njerëz të tillë që prap nuk e lanë derën e profetit sallallahu alaihi wasallam, nuk e lanë pragun e tij. Me besnikëri të plot rinin aty, derisa edhe nganjëherë për ditë të tëra rinin pa bukë ose mjaftoheshin me atë që gjenin. Mande shkruhet se puna e këtyre sahabëve të nderuar ishte që gjatë netëve adhuronin në përgjithësi, lexonin Kuranin famlar. Për ta ishte caktuar një mësues tek i cili këta shkonin gjatë natës dhe mësonin prej tij Kuranin famlar. Pra ata që nuk dinin shkrim e këndim, po kishin dëshirë të mësonin Kuranin, shkonin tek ky mësues i cili u mësonte Kuranin gjatë natës. Për këtë arsye shumë prej tyre dolën edhe recitues të Kuranit, edhe më pas kur profetit u desh të dërgonte njerëz për të përhapur islamin, zgjidhte pikërisht prej këtyre njerëzve. Kur këta pra mësuan Kuranin edhe u arsimuan, u quajtën recitues të Kuranit dhe më pas dërgoheshin edhe vende tjera. Më vonë, po prej këtyre sahabëve dolën të tillë që morën përgjegjësi të mëdha në historinë islame. Pra këta nuk mbeten vetëm te hayati, por disa prej tyre drejtuan shtete. Hazrat Abu Huraira, për shembull, gjatë periudhës së kalifatit të Hazrat Omerit u caktua guvernator i Bahrajnit dhe më pas gjatë periudhës së Hazrat Muavijas ishte edhe guvernatori i Medinës. Hazrat Saad bin Abi Waqasi u caktua guvernator i Basras dhe ishte pikërisht ai që themeloi qytetin e Kufës. Hazrat Salman Farsiu u caktua guvernator i Medainit. Hazrat Ammar bin Yasiri u caktua guvernator i Kufës. Të gjithë këta ishin shokët e hajatit. Po kështu, Hazrat Abada bin Jerahu u caktua guvernator i Palestinës. Hazrat Enes bin Maliku gjatë kohës së Hazrat Omer bin Abdulazizit shërbeu si guvernator i Medinës. Po prej shokëve të hajatit ishte edhe Hazrat Zaid bin Thabiti, që më vonë jo vetëm që do të bëhe kryekomandant i shkëlqyer në disa betejë kryesore, madje gjatë periudhës së kalifatit të Hazrat Omerit do të caktohej edhe kryegjyqtar në umetin e muslimanëve. Hazrat Abu Said Khudriu rëfen që unë një ditë isha ulur mes muhaxhirëve të varfër, pra pikërisht ashabët Sufa, të cilët ishin gjysmë të zhveshur dhe për këtë arsye mbulonin veten nga turpi përpara tjetrit. Pra, siç ju thash, gjysmë trupi ishte pa rroba dhe mezi i mbulonin trupin e tyre. Edhe njëri prej tyre recitonte Kuranin, edhe ndërkohë erdhi profeti sallallahu alaihi wasallam. Kur profeti mbriti, recituesi heshti dhe profeti sallallahu alaihi wasallam u dha selam dhe pyeti se çfarë po bënin. Ata thanë, ky recitues na mëson Kuranin famlar dhe ne po e dëgjonim librin e Allahut. Atëherë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha, lavdia e gjitha i takon Allahut, i cili në umetin tim ka sjell edhe njerëz për të cilët mua më është porositur që edhe unë duhet të duroj bashkë me ta, bashkë me këta të duruarit. Pra, rëfimtari thot se i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ul mes nesh dhe filloi të numëronte veten e tij me ne, edhe bëri me dorën e tij një rreth, duke thënë që edhe unë tashmë jam në rrethin tuaj. Të gjithë më pas ati ju drejtuan. Rëfimtari thot se si pas meje, profeti sallallahu alaihi wasallam vetëm mua më njohu. Pra, kjo donte të tregonte që kaq shumë njerëz kishte aty. Pastaj profeti sallallahu alaihi wasallam tha, o muhaxhir të varfër, kini lajmin e gëzuar që ditën e Kiametit ju
ju do të jeni dritë e plot edhe do të hyni në xhenet gjysmë ditë përpara njerëzve të pasur. Edhe kjo gjysmë ditë është 500 vjet e kësaj bote. Edhe Hazrat Mesihu premtuari sallallahu alaihi wasallam mori shpallje në lidhje me ashabut Sufa. Ishte një shpallje në gjuhën arabe, ashabus Sufa, wa ma adraka ma ashabus Sufa, tara a'yunuhum tafidhu min ad-dam'i yusalluna alayk rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani wa da'iyan ila Allahi wa sirajan munira. Që do të thot shokët e hajatit, çfarë di ti se cilët janë shokët e hajatit? Ti do të shohësh sytë e tyre do të lëtojnë dhe ata do të dërgojnë ty selam edhe do të thonë: o Zoti ynë, ne kemi dëgjuar një thirrës i cili na thret drejt besimit. Pra, kjo shpallje ishte në lidhje me sahabët e Mesihut të premtuar alayhi salatu wasalam, që të tillë do të jenë edhe me të. Mesihu premtuar alayhi salatu wasalam tha që shokët e hajatit të kohës së profetit sallallahu alaihi wasallam kanë qenë madhështor, kanë qenë me një besim të jashtëzakonshëm dhe ata treguan sinqeritet dhe besnikëri shembullore. Dhe Allahu i Madhërisëm tha disa prej tyre, disa të tillë edhe ty do të jap. Në Sahihun e Imam Buhariut përmendet që Hazrat Utba bin Masudi ishte njëri prej sahabëve të betejës së Bedrit. Pra, ishte ai që mori pjesë në betejën e Bedrit. Megjithatë, në librat e historisë rreth sahabëve, siç është Asadul Ghaba fi Ma'rifati Sahaba ose Al-Saba fi Tamyiz As-Sahaba dhe Al-Istiyab fi Ma'rifati Al-Ashab dhe gjithashtu edhe në Tabaqatul Kubra, ai nuk përfshihet si pjesëtar i betejës së Bedrit, por përmendet që ai mori pjesë në betejat që erdhën më vonë. Megjithatë, Imam Buhariu Hazrat Ubda ndroi jetë gjatë periudhës së kalifatit të Hazrat Umar bin Khattabit në vitin 23 pas hijretit në Medinë, dhe Hazrat Omeri udhëhoqi namazin e tij të xhenazës. Qasim bin Abdurrahman i Rafen që Hazrat Umar bin Khattabi gjatë xhenazës së Hazrat Utba bin Masudit priti nanën e tij Hazrat Ummi Abd që edhe ajo të bashkohe. Imam Zohri thot që Hazrat Abdullah bin Masudi nga shoqëria dhe nga mërgimi ishte më i vjetër. Thot që Hazrat Abdullah bin Masudi nga shoqëria dhe nga mërgimi, nga hijreti, nuk ishte më i vjetër se sa vllai i tij Hazrat Utba. Pra do të thotë se Hazrat Utba bin Masudi ishte më i vjetër. Hazrat Abdullah bin Utba rëfen që kur Hazrat Utba bin Masudi ndroi jetë, vllai i tij Abdullah bin Masudi ju përlotën syt. Disa njerëz pyetën pse po qan. Ai tha që ky ishte vllai im dhe tek i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ishte shok i imi. Dhe përveç Hazrat Umar bin Khattabit, mua më pëlqente më shumë ti. Pra, unë pëlqeja më shumë ti pas Umar bin Khattabit. Një rëfim tjetër thot që Hazrat Abdullah bin Masudi kur e mori vesh për vdekjen e vllait, ju lotuan syt dhe tha: in hadhihi rahmatun ja'alaha Allahu la yamlikuha Adam. Që padyshim kjo është mëshirë që Allahu e ka krijuar dhe biri i Ademit vet nuk mund ta krijonte, pra bëhet fjalë për vdekjen. Dhe për njerëzit e mirë kjo vjen si mëshirë. Sipas një rëfimi, Hazrat Umar bin Khattabi Hazrat Utba bin Masudin e caktonte si amir të Medinës. Sahabi tjetër që do të flas, që do të përmend sot, është Hazrat Ubada bin Samit. Ishte ansari ky dhe babai i tij ishte Samit bin Qaisi, kurse nana ishte Qurratul Ain binti Ubada. Ai mori pjesë në bejtin Aqba të parë dhe në bejtin e dytë të Aqbas. Ai vinte nga fisi Khazraj, nga familja Banu Auf bin Khazraj, madje ishte prisi kësaj familje, edhe që kishte titullin Qawqal. Qawqal njihe ata prijes
të cilët ishin trim kur dikush vinte për t'i kërkuar në dore, prisi që njihe si Qaukal i thoshte, ngjiti këtij mali nuk të trazoj askush për shkak të strehimit tim. Dhe këta pra strehim të tillë që jepnin quheshin Qaukal. Dhe thot që prisit e tillë kur jepnin ndore dikujt, pra streh dikujt, i jepnin një shigjet dhe i thoshin shëtit lëviz ku të duash, askush nuk do të trazoj ty. Kështu që pra gjyshi i Hazrat Numanit, Thalaba bin Dad, ishte Qaukal. Gjithashtu ky sahabi në fjalë njihe me titullin Qaukal. Edhe prisit e Banu Salimit, Banu Ghanamit dhe Banu Aufit ishin Qawakil. Hazrat Ubada ka pasur një djalë i quajtur Velid, që vinte nga nana, pra nga bashortja e tij Jamila binte Abu Sasa, ndërsa djali i dytë që quhej Muhammad ishte nga bashortja tjetër Hazrat Umi Haram binti Melhan. Hazrat Aus bin Samiti ishte vllai i Hazrat Ubadas. Hazrat Ausi gjithashtu ishte sahabi i betejës së Bedrit. Kur Hazrat Abu Marsad Ghanwi mërgoi nga Mekka në Medinë, atëherë profeti sallallahu alaihi wasallam vendosi vëllazëri mes Ubadas dhe mes Abu Marsad Ghanwiut. Hazrat Ubada mori pjesë në të gjitha betejat bashkë me profetin sallallahu alaihi wasallam, duke përfshirë Bedrin, Uhudin dhe Khandekun. Hazrat Ubada ndroi jetë në vitin 34 pas hijretit në Ramla të Palestinës. Por sipas disave ai ndroi jetë në pikërisht Beitul Maqdis, edhe aty është varrosur edhe varri i tij njihet edhe sot. Sipas një rrëfimi tjetër, Ubada ndroi jetë në Kobros, kurse si disa të tjerë, pra atëherë kur ai ishte kujdestar i këtij qyteti nga Hazrat Omeri. Në kohën e vdekjes së tij ai ishte 72 vjeç, ai ishte shtatlart, i shëndosh dhe edhe shumë i pashëm. Sipas disave, ai ndroi jetë në vitin 45 pas hijretit në periudhën e Amir Muavijas, por rrëfimi i parë është më i saktë, i cili thotë që ai ndroi jetë në vitin 34 pas hijretit në Palestinë, dhe jo ai që thotë se ka ndruar jetë në vitin 45 pas hijretit. Rrëfimet që vinë nga Hazrat Ubada bin Samiti shkojnë deri në 181. Pra ai ka sjell hadithe të ndryshme, ka rrëfyer thënie të ndryshme të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, dhe duke bashkuar rrëfimet e sahabëve të mëdhenj, ndër të cilët ishte Hazrat Anas bin Maliku, Hazrat Jabir bin Abdullah, Hazrat Miqdam bin Madi Karb e tjetëra. Hazrat Ubada bin Samiti rëfen që Hazrat Ubada mori pjesë në betejën e Bedrit, dhe në natën e Akbas ai ishte një prej prisëve të Medinasve. Thoshte se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam, kur ai ishte në mesin e sahabëve në bejtin Aqba, tha: bëni bejt beslidhje pra me mua mbi fjalën që ju nuk do të adhuroni askënd tjetër përveç Allahut, nuk do të vidhni, nuk do të vrisni fëmijët, dhe nuk do të akuzoni dikë me dashje, dhe nuk do të më tregoni mosbindje në gjërat e mira. Dhe ai që e plotson këtë betim e ka shpërblimin tek Allahu, kurse ai që do t'i konsumojë këto mëkate dhe pastaj ndëshkohet gjatë kësaj bote, pra në jetën e kësaj bote, kjo do të jetë si shlyerje për botën tjetër, kurse ai që konsumon këto mëkate dhe nuk ndëshkohet gjatë në jetën e kësaj bote, në botën tjetër Allahu e ka në dorën e tij çështjen e tij, daç ta tolerojë, daç ta ndëshkojë.
dhe të gjithë bën bejt në dorën e Profetit sallallahu alaihi wasallam për këtë. Ky është një rrëfim i Buhariut. Gjatë hijretit në Medinë, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam qëndroi në xhamin Quba dhe fali namazin e xumas, pra të spremtës. Pas faljes, Profeti sallallahu alaihi wasallam po nise drejt Medinës edhe ishte hip në deven e tij, e lëshoi gojëzën dhe nuk i bëri asnjë lëvizje. Deveja filloi të shikonte djathtas e majtas, sikur donte të vendoste se në cilin drejtim të shkonte. Duke parë këtë, sahabët e asaj lagje që ishin Banu Salim i than Profetit sallallahu alaihi wasallam, në fakt Banu Salim që falen namazin e xumas bashkë me Profetin sallallahu alaihi wasallam, i kërkuan Profetit, ndër të cilët ishin Atban bin Malik, Nawafil bin Abdullah bin Malik dhe ishte edhe Ubada bin Samiti. Pra i kërkuan Profetit sallallahu alaihi wasallam, o i dërguari i Allahut, qëndroni te ne, sepse këtu ka shumë njerëz, pra edhe numri i njerëzve është i madh, i muslimanëve, edhe do t'ju respektojmë shumë, edhe do t'ju mbrojmë siç duhet, më shumë se sa të tjerët. Sipas një rrëfimi, ata thanë që ne jemi të pasur dhe kemi mundësi financiare për t'ju mbrojtur siç duhet, dhe një rrëfim tjetër thotë që zbrisni në fisin ton, sepse ne jemi shumë dhe kemi edhe armë, kemi edhe kopshte dhe mundësi jetese më shumë se sa të tjerët. Pastaj than, o i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam, kur dikush vjen i friksuar, vjen në këtë zonë edhe qëndron edhe merr streh pikërisht në zonën tonë, në fisin tonë, në lagjen tonë, Profeti sallallahu alaihi wasallam dëgjoi të gjitha fjalët e tyre, i përshëndeti me fjalë të mira dhe tha që faleminderit për gjitha këto fjalë, por lëshojini rrugën e devesime, sepse kjo sot është e caktuar prej Allahut, edhe do të ulet aty ku Allahu e ka urdhëruar. Në një rrëfim tjetër, Profeti sallallahu alaihi wasallam tha që kjo deve është e caktuar prej Allahut dhe lëshojini rrugën, dhe Profeti ndërkohë buzëqeshte dhe thoshte, Zoti ju mëshiroft, Zoti ju begatoft, dhe deveja më pas u nis drejt rrugës së vet. Në lidhje me fitoren mbi Egjiptin, autori i librit Sires Sahaba thotë që gjatë periudhës së kalifatit të Hazrat Omerit, kjo fitore po vonohe. Hazrat Amr bin Asi i shkroi Hazrat Omerit për përforcime. Hazrat Omeri dërgoi 4000 ushtar dhe Hazrat Obada ishte oficer mbi 1000 ushtar, dhe gjithashtu ai shkroi që gjithë oficerët që janë në këtë ushtri, në këto përforcime, janë barabartë me 1000 ushtar. Kur përforcimet mbritën në Egjipt, Hazrat Amr bin Asi i mblodhi gjithë ushtrin dhe mbajti një fjalim ndikues, dhe më pas e thiri Obadan dhe i kërkoi shtizën, dhe më pas hoqi qalmën e vet, edhe shtizën e Obadës e nguli në qalmën e tij, pra në qalmën e vet. Dhe tha, ky është flamuri i kryekomandantit dhe ti Obada je kryekomandanti i kësaj betejë sot. Edhe madhështia e Zotit që në sulmin e parë Egjipti ra në duart e muslimanëve. Hazrat Obada bin Jarrah pasi pra mori edhe Damaskun, erdhi në Hams dhe ata pastaj bën pajtim me të, dhe Hazrat Ubada bin Samiti më vonë u drejtua drejt Lazikias, cili është një qytet në Sham, një qytet bregdetar. Banorët e tij që treguan qëndrueshmëri dhe u mbyllën në kështjell, dhe ata kishin një derë, një portë të fuqishme që nuk rrëzohej dot, që nuk hapej dot nga njerëz. Pas që qëndruan disa ditë, Obada porositi ushtarët që të gërmonin pak larg nga kështjella një hendek,
aq sa një ushtar bashkë me kalin ose devenin e tij të fshihe dhe gjatë ditës qëndruan pastaj edhe kur gjatë natës në mëngjes të nesërmën në mëngjes u nisë pra u kthyen dhe gjatë darkës përsëri u rikthyen për të fshehur në hendekun. Banorët e kështjellës menduan se muslimanët janë larguar, të nesërmën ata hapën portën edhe nxorën baktitë e tyre dhe ndërkohë muslimanët pastaj dolën nga hendeku dhe sulmuan befasisht, ndaj të cilit kundërshtarët nuk u bën ballë dhe një pjesë e tyre mërgoi drejt Jesidit, pra këta ishin të krishterë dhe nga atje i shkruan që duam paqe dhe duam të vim në tokat tona, edhe Ubada pastaj i lejoi edhe u dha të gjitha të drejtat dhe u dha edhe vendet e adhurimit të tyre me kushtin që ata të paguanin taksën e caktuar. Pra këta të krishterë u kthyen në vendin e tyre dhe më pas jetuan në Lazkia me muslimanët. Muslimanët ndërtuan në Lazkia një xhami që më vonë u zgjerua. Hazrat Ubada dhe muslimanët arritën tek Bregdet dhe fituan një qytet tjetër të quajtur Balda dhe 6 milje larg këtij qyteti ishte një tjetër vendbanim që quhej Antartus. Pra në Sham Ubada bin Samiti arriti fitore në qytetin Lazkia, në Jabla, në Balda dhe në Antartus. Njëherë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam caktoi pikërisht Ubadan si kujdestar të disa sadakave dhe tha, këshilloi që ty të kesh frikë ndaj Allahut dhe të dish që në ditën e Kiametit të mos mbartësh në një deve mbi shpinë e cila ose të mos mbartësh në një kal që hingëllon mbi shpinën tënde, ose të mos mbartësh një dhi që bën be, pra që çan mbi shpinën tënde. Pra do të thoshte që sadakat duhet t'i shpërndash me ndershmëri dhe nuk duhet të hash asgjë nga ato që nuk të takojnë. Hazrat Ubada bin Samiti tha, për atë Zot i cili ty të dërgoj me vërtetësi o i dërguari Allahut, unë nuk dua të bëhem kujdestar as mbi dy njerëz, sepse unë nuk përballoj dot një barë të tillë. Prandaj mos më cakto mua në këtë detyrë. Pra ishte kaq i ndershëm sahabi në fjalë. Gjatë kohës së Hazrat Profetit sallallahu alaihi wasallam, nga ensarët 5 prej tyre ishin ata të cilët mblodhen Kur'anin dhe ata quheshin Hazrat Muaz bin Jabali, Hazrat Ubada bin Samiti, Hazrat Ubay bin Ka'bi, Hazrat Abu Ayyub Ansari dhe Hazrat Abu Darda radhiyallahu anhum. Hazrat Yazid bin Sufjani pas fitores së Shamit i shkroi Hazrat Omerit që banorët e Shamit kanë nevojë për një mësues i cili t'ua mësojë Kur'anin, t'ua jap kuptimet e fesë. Atëherë Hazrat Omeri dërgoi Hazrat Muazin, Hazrat Ubadan dhe Hazrat Abu Dardan. Hazrat Ubada u vendos në Palestinë sipas gjenadës. Kur unë erdha në Ubada e gjeta si një mësues të shkëlqyer të fesë Allahut. Kur muslimanët fituan Shamin, qiruan Shamin, pra aty ishin pra Hazrat Omeri kishte dërguar Ubadan, Muazin dhe Abu Dardan që ata t'ua mësonin Kur'anin dhe domethëniet e fesë. Hazrat Ubada qëndroi në Homs, Hazrat Abu Darda në Damask, kurse Hazrat Muazi në Palestinë. Më pas edhe Ubada erdhi në Palestinë. Aty Amir Muavia ka pasur një kundërshtim me Ubadan në një çështje dhe Ubada nuk e pëlqente. Pra në një çështje të fesë, këta të dy kanë pasur
kundërshtim. Hazrat Amir Muawija u tregua jashpër në fjalë. Abu Ubada tha, unë kurse si nuk mund të jetoj me ty në një tokë. Edhe atëherë ai u kthye në Medinë. Hazrat Omeri e pyeti, çfarë të solli Ubada këtu? Hazrat Ubada ja tregoi Hazrat Omerit gjithçka, pra për kundërshtimin dhe për fjalë të rënda që kishte përdorur Amir Muawija ndaj tij. Dhe për këtë Hazrat Omeri tha, kthehu ande nga ke ardhur. Dhe sepse Allahu i Madhrishëm, pra aty ku nuk gjendesh ti, Allahu i Madhrishëm nuk do ta lë të pastrat tokë. Pra nga që ishte dietar i madh, nga që ishte një njeri shumë shpirtëror, Hazrat Omeri tha se duhet të jesh në atë tokë që ajo tokë të mos prishet. Dhe gjithashtu Hazrat Amir Muawija i shkroi që ai nuk ka të drejta, nuk gëzon asnjë të drejtë mbi Ubadës. Dhe çfarëdo që thot Ubada është e saktë. Sidoqoftë, ka shumë edhe të dhëna të tjera rreth sahabit në fjalë, pra rreth Hazrat Abu Ubadas. Inshallah taala do të tregoj në hutben e ardhshme, sepse ka shumë detaje në lidhje me jetën e tij dhe që do të kërkojnë kohë. Tani do të përmend një të ndjerë për të cilin do të falet dhe namazin e gjenazës. Gjenazja është e pranishme. Është i ndjeri Tahir Arif Sahibi, i cili ndroi jetë më 26 gusht pas një sëmundje të gjatë, duke duruar në shumë këtu në Angli ka ndruar jetë. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ai ka pasur kancer. Me shumë durim ai e duroi gjithë vuajtjen. Edhe këto ditë, në fakt ky ka qenë në përposte shumë të larta në shtetin pakistanez dhe pastaj doli në pension. Dhe këto ditë unë kisha caktuar atë para disa vitesh president të fondacionit Fazli Umar, kështu që ai këtë kohë po shërbente si Sadr Fazli Umar Foundation. Tahir Arif Sahibi lindi më 13 shkurt të vitit 1952 dhe me origjinë familja e tij vinte nga Sialkoti. Megjithatë, ata më pas u vendosën në Sargodha. Babai i tij ishte misionar i shquar në xhamatin ton, pra i ndjeri Chaudhry Muhammad Yar Arif Sahibi, të cilin xhamati e kishte caktuar misionar në Angli dhe ai shërbeu edhe si zëvendës imam i xhamisë së Londrës. Babai i tij Muhammad Yar Arif Sahibi ka shërbyer edhe si naib vakilu Tabshir Rabwa. Muhammad Yar Arif Sahibi, pra babai i të ndjerit, ishte njëri prej dietarëve të shquar të xhamatit dhe ishte një orator i shquar. Më 23 mars në vitin 1940, kur u themelua kushtetuta e Pakistanit, morën pjesë edhe përfaqësuesit e xhamatit që përbëheshin nga Maulana Abdurrahim Nayyar Sahibi dhe gjithashtu Muhammad Yar Arif Sahibi, pra babai i të ndjerit. Kështu që edhe babai i të ndjerit ka pasur një vlerë historike. Nana e të ndjerit, Inayat Suraya Begum Sahiba ishte, dhe gjyshi i tij ishte Chaudhry Ghulam Hussain Bhatti Sahibi, që ishte sahab i Mesihut të premtuar alayhi salatu wasalam. Tahir Arif Sahibi ishte një njeri i dijes, kishte shije të lartë për dijen dhe për kërkimet shkencore. Ishte edhe njeri letrar, poet, shkroi disa libra, vetëm për poezi ka 2 vëllime, një në gjuhën urdu dhe një tjetër në gjuhën penjabe. Përveç këtyre, ai ka edhe 2 libra të tjerë, një është për jetën e profetit sallallahu alaihi wasallam, që është në gjuhën angleze, dhe një tjetër ka shkruar për Pakistanin me titullin Pakistani Hapas Hapi. E ky libër, pra i dyti, është në gjuhën urdu. Ai kreu masterin
nga Universiteti i Punjabit, pastaj po aty bëri edhe fakultetin e drejtësisë, më pas erdhi në Angli për studimet e larta. Dhe me bekimin e Zotit nga Universiteti i Londrës doli si ekselent. Pas kësaj u kthye në Pakistan dhe përfundoi provimin e civil service-it, pra shërbimet shtetërore, edhe me bekimin e Zotit arriti në gradat më të larta deri nga Inspector General of Police deri në IG në shtetin pakistanez. Dhe gjendja në Pakistan, siç e dim, ishte e vështirë për Ahmedianët, edhe në këtë gjendje të arrish, duke qenë Ahmedian, të arrish në një grad kaq të lartë, tregon më së miri aftësitë e tij vetjake. Ai shërbeu edhe në shërbimin sekret edhe në emigracionin e Pakistanit. Kur ai ishte në Angli për studimet, Hazrat Kalifi i katërt, rahimahullahu taala, ndihmoi ai e porositi që të ndihmonte Chaudhry Rashid sahibin për të shkruar disa libra, për të përpiluar disa libra për fëmijët. Me bekimin e Zotit, ai kishte etje dhe dëshirë të zjarrt për të studiuar, e lexuar, e rilexuar literaturën, pra librat e Mesiut të premtuar alayhi salatu wassalam. Gjithnjë mbante në një libër të Mesiut të premtuar alayhi salatu wassalam duke lexuar. Dhe jo vetëm e lexonte, por edhe mbante shënime dhe më pas diskutonte temat e tyre librave me shokët e tij. Rregullisht lexonte, studionte Kuranin famëlar, e recitonte me shumë bukur, thellohe në temat e tij dhe nëse ndonjë nga afërmi i tij nuk më ka shkruar këtë gjë, por unë e di, një herë duke biseduar ra fjala për këtë dhe ai falte rregullisht namazin e tahajjudit, çohe dhe rregullisht e falte namazin e tahajjudit. Gjatë shërbimit të tij në Pakistan, kudo që ka qëndruar, gjithnjë u tregua i gatshëm për shërbimet në xhamat dhe ishte shumë trim, shumë i guximtar. Me bekimin e Zotit, siç u thash, kishte njohuri të gjerë dhe ishte dhe intelekt të lartë dhe edhe botkuptimin e fetar edhe botkuptimin shkencor i kishte shumë të pasur dhe përdorte atë dhe edhe në lidhje me xhamatin jepte mendime shumë të denja. Kishte sedër për kalifatin Ahmedia, ishte një Ahmedian i guximshëm. Gjatë gjithë jetës ai u përpoq të bëhe një dorë ndihmtare për kalifin e xhamatit dhe shërbeu si një Ahmedian i devotshëm dhe besnik, dhe me bekimin e Zotit unë kam parë që ai Zoti i Madhërisëm i dha sukses në këtë synim. Ishte shok klase me mua, kështu që nga fëmiria, pastaj edhe në kolegj kemi qenë bashk, edhe shikoja kishte etje të madhe për të arritur dijen, ishte debator, orator, merrte pjesë në debate në kolegj, në universitet, edhe që atëherë kam parë që niveli i tij i njohjes ndaj fesë ishte i lartë. Edhe kjo gjë është për të përmendur që ai kishte respekt të lartë ndaj shërbyesve dhe të dedikuarve të xhamatit dhe i ndihmonte sa herë që lindte nevoja. Pra, duke qëndruar në një post kaq të lartë në shtet, ka ndihmuar vazhdimisht edhe Ahmedianët kudo që lindi nevoja. Në Fazli Umar Foundation, pra në fondacionin Fazli Umar, shërbimet e tij fillojnë nga 2014, kur unë atë e caktova si president të këtij fondacioni. Në 2017 ndroi jetë Chaudhry Hamid Nasrullah Khan sahibi, i cili ishte
presidenti i këtij fondacioni, pas atij unë këtë e kam caktuar si president. Më përpara ishte director, më vonë u bë edhe president. Dhe me bekimin e Zotit, siç ju thash, deri në fund të jetës së tij ai shërbeu në këtë detyrë. Në muajt e fundit kishte ardhur këtu në Angli dhe këtu qëndroi deri në vdekje dhe kishte ardhur për kurim dhe gjatë kësaj periudhe me shumë mundim dhe vështirësi bënte të gjitha punët e fondacionit, merrte pjesë në çdo mbledhje dhe alhamdulillah dhe zgjeroi shumë edhe horizontin e punëve të këtij fondacioni. Ai la pas bashorten Anisa Tahira Sahibën dhe djalin Esfandiar Arifin dhe 3 vajza, Tayyiba Arif, Aziza Aoj dhe Bina Tahir Arif. 2 vajzat janë të martuara, kurse një djalë dhe një vajzë akoma nuk janë të martuar. Vajza Tayyiba Arifi shkruan se babai im thot, babai im Tahir Arif sahibi indjeri Zoti i dha suksese të mëdha në shërbimet e shtetit, por ai gjithmonë si identitet të tij e paraqiste Ahmediatin. Ishte shumë i guximshëm edhe ishte shumë sedërmadh. Por ishte edhe i përulur, ishte letrar, ishte poet, kishte njohuri të gjerë të fesë, ishte një bashort i denj, baba i dhemshur edhe mbi të gjitha i krezur në dashurinë ndaj Allahu dhe të dërguarit të tij sallallahu alaihi wasallam. Nana jon thoshte, thot vajza, që ai gjithnjë ka qenë i drejtë dhe i butë. Dhe me të varfërit sille duke u shkëputur nga pozita e tij e lartë. Disa njerëz shkruajnë edhe me ndjenja, por nga që unë e njoh personalisht të ndjerin, të gjitha këto gjëra janë të vërteta rreth tij. Mubarak Siddiqi sahibi thotë që i ndjeri Tahir Arif sahibi ishte shumë i përulur edhe me kalifin e kohës kishte bindje dhe pra lidhje besnikërie. Një ditë pyeta, më trego një varg që keni shkruar që ju ka pëlqyer shumë. Edhe ai lexoi vargun që kishte shkruar pikërisht për kalifatin, aka tera gulam tere pas ho kabhi qadamo mein lord jaye badan ghas ho kabhi. Një herë thot në një takim miqësor pyeta Tahir sahib, Allahu i madhrishëm çdo ahmedian ka bekuar në një formë apo tjetër, ju keni qëndruar në përpostje të larta në shtet, por ai më tha për më shumë se kaq, pozita që më ka dhënë Allahu është që unë jam ahmedian. Dhe më pas duke treguar rreth meje, kam qenë edhe shok klase me kalifin e kohës. Kjo për mua ishte pozitë e madhe, thoshte ai Mubarak Siddiqi sahibit. Babai i tij, Maulana Muhammad Yar Arif sahibi, pra që ishte misionari i xhamatit, djalin e çoi në Rabba për mësime. Ndërkohë deri atëherë kolegji ynë ishte nacionalizuar, domethënë kishte marr akreditimin nga shteti dhe kishte kërkuar kalifit të tretë me të cilin ai ka pasur lidhje të ngushtë që djali të qëndronte jo në hostel, pra jo në konvikt, por në Daruzjafat. Edhe kalifi i tretë e lejoi. Gjatë kohës kur ka qenë student, zakonisht njeriu bën shaka dhe muhabete, por që kur kalifi i katërt rahimahullahu taala më ka caktuar Naziri Ala, që atëherë ai filloi të tregonte respekt të lartë ndaj meje edhe bindje, por pastaj kur jam bërë kalif, atëherë ngjyra e tij e respektit ka ndryshuar tërësisht edhe ka pasur një lidhje jashtëzakonisht besnikërie dhe sinqeriteti me mua si kalifi i xhamatit. Allahu e mëshiroft dhe e falt, ja ngrit nivelet në xhenet, fëmijët e tij i bëft që të jenë gjithnjë
besnik të Islam, Ahmediatit dhe të Kalifatit. Ka shumë ngjarje që më kanë shkruar miqtë dhe të afërmit e tij, edhe të gjithë ata një zëri thanë se ai ishte shumë i përulur dhe ishte dietar i madh dhe me bekimin e Zotit kishte shumë cilësi. Tani pas namazit unë do të udhëheq gjenazën e tij, gjenazja është e pranishme, kështu që unë inshallah pas namazit do të dal jashtë për ta drejtuar gjenazën, kurse ju që këtu rreshtohuni, drejtoni safët për të bashkuar me mua në namazin e gjenazës. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.